cilat media keni punu ose punoni? Ju thatë që keni ka një portal, ka disa portale t'ju janë. Ka me thonë... Këna ndru media. Pa. Gotin ketë ka pak e këna nxënje. Na tash do më këna media vetanoke, se cili prej neve është posedu si veçanti posedimit të ndoni portale, do më unë si ka vajesh. Tash i kena të unë, ati na dolë bukë të unë. Të unë, do më. Të janë njës prej këti. Pa, portale jam tash egzistus, e ko jam një fishklima post. Tash... E pse, fishklima? Po të me dhe mek, nga, shka po kalzojnë. A po kupten? Edhe tash... Fantazi, fantazi. E kum pas ble, o kone dritarja Kamenicës, o kone si faqe kështu. Te kem blit gatshme. E kum ble, po, dritarja Kamenicës edhe e kum konvertu. Më thonë, nuk ka qenë dishka, kështu, si me thonë, figurative, po ata kanë shqit dyre dhe dritare. Ja u kum ble me 50.000 views, a shta shiko, dhe me thonë, me 50.000 lojka, shta shiko diko në një 100.000. Malkoft, e ka shumë, ka të fjeshon. Po se të numra. A na po shkojna po mojnë në praktikë, po më nëjë këna bonë në kitë televizionet, po për na, që me thonë, së në ka nalishtë për më të tje. Vesh një 3 mujtë ditë, tani ta shina do në bukë të unë, që të në të oma herët. Po ja, po problemet e praktika... Jesë këna gjithë. Problemet e praktika është që ata për të morën, për të shfridzojnë në mund tre mujë, pa pagesë si praktikantë, dhe të masanina e vëllashkësien atë knesë, për të vazhdojnë a kontrotën tash me të morë si pëntur të amanë, tani na ta më pëdollim, tani morën 3-4 praktikantë atë rije dhe peshtujnë ata qështu me pëntur parë rruga, për këptenë. Adin, krejt ideja kësoj është... Jështë edhe praktikanta t'i pagujnë, së më shkëton parurës. S'ti pagunë vëllacentin, s'ta pagunë, po përvoja metet, adin, si thujnë... Ani birë dhe përvoja du të më konë. Po, 20 vjeqare, dhe me thonë, ti 20 vjetë praktikijet, dhe me thonë, po vishë shkën të mësu. Adin, 20 vjetë pak aty që e tash mund është me dalë në bukë. Ani, jo pas një po hajrin, ju keni bo portalet ju, është po, la? Ja, edhe ne e kam portalin tem, do më portalin jam është i një uftën shumë, edhe i shkën viral, do më shumë mica e vedja vëshkujnë viral, se si mështë këtë viral vedja të ma mirë, mëse pas të heshtë. E do më portalin jam quhet Ilirida, se na e na i lirë, shtu që si na i lirë, a e na na të loshtë co vetë Evropa, do më shtu. Bile më së thëmë se 2 mujë para Evropës neve që nga konë këtë. Tani Evropa nga ka orë. Sa ndjek si ka faqe ajo të? 2 milion. 2 milion? 2 milion. Po, se kjo është asë si ju delë në kufi, adi ja u zepritin e... Ja u qëtëril lotin e funet, adi para si medalla. Normal. Gorbeqarve që të kanë dhejtë. Shumbre, pas ka 2 milion? 2 milion. A kej, a janë originale ta? Po, normal që janë originale. Po, konkret. Edhe ka me rritë kismet besej që deri në gësht vitit tjetër 2.2 milion dhe ta kje. E që shko mundësi, ti mi pos 2.2 milion, na krejt 1.5 milion dhe që shko mundësi me konë Zafira 2.2 dhe të i. Ja nuk e di. E, pa që ashtë të dhe një bëjt 2.2 milion. Unë e që tash... Dhe unë sa hëra, pëse shka, ko shqiptonë dhe jashtë, dhe ta klikojnë, dhe qyrin, që përmënen.